Ne do të vazhdojmë me pjesën tjetër të edicionit qendror të lajmeve, si çdo mbrëmje dhe sot do të bisedojmë me një të ftuar, ai është Dritan Ylli, vjen nga Lëvizja Socialiste për Integrim, kreu Inspektoratit Lartë Punës. Mirëseerdhë zot Ylli. Faleminderit për ftesën. Edhe fillojmë menjëherë me problematikën që shoqëron detyrën që ti ke marrë përsipër. Ti je kreu Inspektoratit Lartë Punës në një vend ku fjala punë ka konotacione nga më të ndryshmet. E para mungesa e punësimit, e dyta kushtet e punës, si është terreni, fillimisht, për të kuptuar më pas edhe çfarë po ndryshon dhe si po lëvizin gjërat. Terreni natyrisht është mjaft i vështirë, është një sfidë që ne tashmë e kemi marrë përsipër dhe e kemi vënë përpara, një sfidë që ka të bëjë në radhë parë me atë premtim që kjo majorancë ka dhënë dhe ka ardhur në pushtet, pra për hapjen e vendeve të reja të punës. Natyrisht pjesa jonë si Inspektorat Shtetëror i Punës ka të bëjë me promovimin e vendeve të punës të sigurta dhe të shëndetshme, por natyrisht që edhe nxitja për hapjen e vendeve të reja të punës për formalizimin e atyre pozicione pune ku punohet në mënyrë informale, në mënyrë ilegale, çka duhet të them për zbardhjen apo evidentueshmërinë e çdo pozicioni pune që është informal, pra që nuk është i regjistruar në zyrat e punës, apo që nuk është i zbardhur për sa i përket pagesës së sigurimeve, skemës sigurimeve, kontributeve për skemën e sigurimeve shoqërore. Kjo është një sfidë kryesore e kuptoj. E Inspektoratit Shtetëror të Punës, por në tërsi, natyrisht që është një sfidë dhe besoj që jemi në rrugë të mbarë e të gjithë strukturave të shtetit shqiptar, e qeverisë shqiptare për të luftuar informalitetin në tërsi. Por informaliteti në marrëdhëniet e punës është një prej, mendoj që është një prej fenomeneve dhe probleme më të vështira dhe më shqetësuese, që ne natyrisht që po përpiqemi ta luftojmë duke përmirësuar metodën dhe natyrisht duke i rritur një autoritet më të madh edhe institucionit. Nga këtu nis kam përshtypjen zoti Ylli edhe gjithë problematika tjetër që ndonjëherë abuzohet me shifrat sa janë të papunë, sa janë të punësuar në Shqipëri, duke marrë parasysh që gjithmonë edhe të gjithë pak a shumë e dim faktin që ka shumë njerëz që janë të punësuar por nuk figurojnë si të punësuar. A kemi sot një shifër të qartë apo të përafërt sa punojnë sot në zezë? Dhe cilët janë sektorët më problematik ku njerëzit punojnë në të zezë? Nuk ka, realisht nuk ka, dhe nuk kemi gjetur një studim të mirëfillt mbi një shifër të saktë për punën në zezë, pra, për atë punë ilegale. Ka një perceptim të publikut që ka shumë punonjë sot në që punojnë në mënyrë ilegale, pra që punojnë në punë të zezë, si quhet edhe në gjuhën popullore. Përkundrejt këtij perceptimi, unë mendoj që natyrisht nuk është aq i lartë saq është edhe perceptimi. Nëse perceptimi është i pamatshëm në vetvete, kështu që nuk e perceptojnë dot. Farë, ne kemi një shifër mjaft interesante, të cilën e evidentuam, e konkluduam në analizën dhe në raportin përmbledhës të tre mujorit të këtij viti, ku na rezulton që nga për çdo subjekt, nëse ka pasur një nivel punësimi prej 9.5 punonjësish për çdo subjekt, sot kemi 13.5 punonjës. Pra kjo është mesatarja. Pak po dalin nga skema informaliteti. Po dalin nga skema informaliteti, natyrisht, dhe kemi një rritje pikërisht të punësuarve në subjekte të veçanta. Pra mesatarja ka një rritje të dukshme, pra nga 9.5 punonjës në 13.5. Ka një rritje e cila natyrisht që bazohet mbi ato shtylla ku ne kemi përqendruar punën tonë. Kryesoria është, siç ju thash më sipër, zbardhja, konstatimi, evidentueshmëria e punës informale, duke evidentuar që nga muaji nëntor i vitit të kaluar, ku filloi në fakt një aksion që nuk ishte bërë më përpara, për evidentimin e punës në zezë, qoftë nga ato subjekte të licencuara, të regjistruara, pra ato aktivitete që ushtrojnë biznesin e tyre në kushte informal të ligjshme, por natyrisht edhe në ato subjekte të cilat janë krejtësisht në kushte informale, pra të panjohura nga organet dhe strukturat shtetërore. Kjo nuk ishte bërë më përpara, ishte një ngërç që ne në fakt e konstatuam edhe nga na ndihmoi edhe një raport i Kontrollit Lartë të Shtetit, ku ishte parë që një inspektor pune që shkon
për kontrol në një subjekt dhe shkon për të zbuluar apo për të kontroluar një kontratë pune në mes një marrëdhënie kontraktuale në mes të punëdhënësit dhe punëmarrësit. Natyrisht që nëse gjen një punonjës të pasbardhur në skemën, pra të sigurimit shoqërore, një punonjës që punon në kushte informale, në kushte ilegale, sigurisht që do t'i kërkoj edhe subjektit, pra administratorit të ndërmarrjes, do t'i kërkoj dokumentat ligjor mbi cilin ushtron aktivitetin e tij. Dhe nëse ai nuk i ka fare këto dokumenta, do të thotë që ai aktivitetin e ka në kushte krejtësisht informale, në kushtet panjohura, në kushtet paligjshme. Është i paligjshëm. Dhe procedurat ligjore e duan që ky aktivitet i delegohet organeve tatimore, të cilat pastaj shkojnë dhe vendosin ligjshmërinë e duhur, e pajisin me niptin e caktuar, po natyrisht që ai deklarohet edhe në qendrën kombëtare të regjistrimit dhe gjitha procedurat ligjore mbi cilat mbi bazuar në ligjin e Republikës së Shqipërisë duhet të ushtrojë aktivitet një subjekti caktuar. Nuk jemi shumë pa ashpër për të themi, nga muaji nëntor është shumë e rëndësishme të informalizohen. Është shumë e rëndësishme të theksojmë faktin që nga muaji nëntor dhe deri në mars ne kemi evidentuar në të gjithë vendin bazuar në çarqet e caktuara rreth 2100 subjekte. 2100 subjekte po, 2100 subjekte të cilat janë përcjell organeve tatimore. Dhe natyrisht kemi në bashkëpunim dhe në koordinim të punës sonë me drejtorinë e tatim taksave ka pasur pastaj një konsekuencë mjaft pozitive të vendosjes së ligjshmërisë në këto subjekte. Në këto subjekte, pra në 2100 subjekte që ne ja kemi përcjell organeve tatimore, kemi arritur të zbulojmë një shifër kontribuesish të munguar në skemën e sigurimeve shoqërore prej rreth 4970 punonjësish. Pra punonjës që punojnë në të zezë, kontribues të munguar në skemën e sigurimeve shoqërore dhe natyrisht që kontributi i munguar edhe në buxhetin e shtetit. Kjo është për sa i përket subjekteve informale. Por natyrisht janë rreth 800 punonjës që janë futur në skemën e sigurimeve shoqërore të punësuar në subjekte të licencuara tashmë. Po, që një shifër, janë të një shifër, po fshehin çfarë mundin. Unida që mund t'ju a them është tre fishi në mos më shumë i krahasuar me të njëjtat periudha të vitit më parshëm. Shiko, ky krahasimi i të njëjta i periudhave të vit të një vitit më parshëm është objektivi juaj apo ka një objektiv tjetër pak më larg pamës? Domethënë e rëndësishme është të te kalojmë çfarë kanë bërë ata përpara apo ta zgjidhim një herë mirë këtë problem? Duke qenë edhe realist, po duke qenë edhe optimist në të dyja variantet. E para për ta zgjidhur një herë mirë këtë problem kërkon kohë, kërkon shumë punë, kërkon një angazhim dhe një koordinim të gjitha strukturave shtetërore që merren me luftën kundër informalitetit, me luftën kundër ekonomisë ilegale në vendet më të mira të Bashkimit Evropian, në modelet më të mira të BE-s ka informalitet. Lufta vazhdon gjithmonë. Lufta vazhdon. Për shembull në disa vende shkon nga 10 në 15% informaliteti, natyrisht ne e kemi më të lartë. Thashë nuk kemi një studim dhe këtu mungon dhe duhet bërë një studim i mirë fillt për të zbuluar shifrën e sakt të nivelit të çfarë problemi ke për të zgjidhur, çfarë masë ka ky problem. Natyrisht, duke evidentuar dhe duke diagnostikuar problemin, edhe zgjidhja është më thjesht. Është më thjesht. Ne nuk kemi synuar të bëjmë krahasime as me periudhat më parshme, as me atë nivel të gjendjes që kemi gjetur institucionin, pasi me them drejtën, nuk dua të evidentoj këtë fakt për të dalë në konkluzionin që ne po bëjmë një punë më të mirë, por realisht që institucioni ka qenë krejtësisht pasiv. Pasiv. Krejtësisht jo aktiv në rolin, në misionin që ai ka në drejtim thash të zbulueshmërisë së punës ilegale dhe natyrisht në drejtim të bërjes së vendeve të punës më të sigurta dhe më të shëndetshme. Dhe prandaj reforma që ne kemi synuar që nga fillimi i marrjes së detyrës, pra që nga muaji nëntor dhe në vijimsi, ka qenë pikërisht në rritjen e autoritetit të institucionit. Kthimin e besueshmërisë së institucionit, pa diskutim, duke filluar që nga rritja e autoritetit, e besueshmërisë dhe reputacionit e inspektorit të punës në teren, që ka të bëjë me
performancën e ti, me paraqitjen, me etikën, dhe natyrisht me komunikimin në raport me bizneset. Ne kemi synuar të ngrejmë një urë shumë të rëndësishme komunikimin për përfaqësuesit e biznesit. Kemi bërë disa takime në formë tryezash, trëmbullakta, dëgjese në disa qarqe të Shqipërisë me përfaqësuesit kryesor të punëdhënësve të biznesit në Shqipëri. Dhe ajo që është rëndësishme, ne kemi bërë disa takime ku kemi diskutuar mbi problematikat e përbashkëta, sepse në fund fundit jemi qëllimi është i përbashkët. Lufta kundër informalitetit është në radhë parë në interes të biznesit ligjshëm, sepse garanton edhe një treg më të shëndetshëm. Konkurrueshmëri dhe treg më të shëndetshëm, pra një lojë më të ndershme në treg. Sepse gjithnjë ai subjekt që i shmanget detyrimeve ligjore është më i favorizuar përkundrejt fitimit se sa ai subjekt që i përgjigjet me gjitha detyrimet e shtetit dhe prandaj këtu kemi duhet luftuar informalitetin që të krijojmë edhe një konkurrencë të ndershme dhe një treg të ndershëm të punës dhe e thash që këto takime i kanë shërbyer pikërisht kësaj. Por mbi të gjitha ka të bëj autoriteti që ka inspektori sepse është në kontakt dhe në kontrollueshmëri të përditshme me biznesin. Është ai pika e fundit që ka kontakt me problematikën në teren. Dhe rritja e besueshmërisë përkundrejt institucionit natyrisht që ka ardhur edhe përsa i përket hapave tjera që kemi ndërmarrë. Absolutisht. Mbetemi pak tek ta punonjësi, tek inspektori i punës, ai që shkon për të kontrolluar një biznes, ai që shkon edhe konstaton jo ligjshmërinë, po themi të një biznesi apo informalitetin e tij. I kontrollojmë dot sot këta inspektor, a jeni të sigurt që këta inspektor sot nuk bëjnë siç kanë bërë dje, siç kanë bërë par dje që për hatër të rrushteteve të vogla, të mbyllin njërin sy dhe historia të vazhdoj dhe nga ana tjetër në qendër reformat. Kjo është një pyetje që është një shqetësim joni në vazhdimsi dhe prandaj unë i falenderoj. Kur thash që drejtimi i punës në raport me rritjen e besueshmërisë institucionit ka pasur një reform edhe përkundrejt formës së organizimit, po natyrisht edhe përmes metodologjisë së inspektimit. Dhe për të shmangur ose për të evidentuar çdo rast abuzimi të inspektorëve tanë në teren, natyrisht që ne kemi aplikuar metodën e ri inspektimit, që do të thotë që nëse një inspektor përkundrejt edhe ndonjë rrushfeti ka bërë një kompromis të paligjshëm me një subjekt, natyrisht që përmes një rinspektimi të dytë, kjo është shumë e lehtë për të evidentuar. Për të verifikuar. Pa tjetër, në qofë se një inspektor i punës në teren ka shkuar pra një subjekti, ka gjetur një apo më shumë punonjës të pafutur në skemen e kontributeve të sigurimit shoqëror. Dhe nuk e ka raportuar. Pra një punonjës që punon në kushte informale dhe nuk e ka raportuar, një riinspektim që është bërë mbi këtë subjekt, natyrisht që e evidenton, sepse do gjendet sërish ai punonjës. Kush ka shkuar përpara që nuk e ka raportuar? Po, dhe natyrisht që këtu pa diskutim ka, ose pa aftësi të inspektorit, apo mungesë vigjilence, për të lexuar dokumentat, nuk e ka bërë detyrën e tij, sepse detyra parsore është pikërisht kontrolli i punës së zezë dhe kontrolli i kushteve të punës. Nëse një inspektor pune nuk i realizon këto dy detyra, ai s'e ka bërë punën e tij dhe natyrisht nuk ka arsye për të qëndruar më në atë detyrë, por mbi të gjitha arrim të evidentojmë edhe një shkelje apo një shmangje të detyrimeve ligjore që ai mund t'i ketë favorizuar. Ka pasur raste të tilla? Subjektit. Natyrisht që ka pasur raste të tilla, sepse ne kemi ngritur unë më njëherë sapo kam marrë detyrën, kam ngritur një grup pune dhe kam evidentuar disa subjekte në qarqe të ndryshme të vendit për t'i bërë inspektim, pikërisht për të parë gjendjen në cilën si kanë punuar dhe kjo është në vijimsi dhe natyrisht që kemi pasur plot raste të cilat edhe kanë marrë edhe ato masa sipas edhe rregullores apo ligjit mbi të cilën vepron Inspektorati Shtetëror i Punës. Të kuptoj. Kjo është duhet theksuar që kjo vijon kjo metodologji e riinspektimit vijon edhe sot dhe do vijojnë edhe në vazhdim. Është konstante. Do të vazhdojë gjatë gjithë kohës. Pa diskutim sepse ne natyrisht që i kemi nga ana tjetër i kemi ftuar të gjithë subjektet, të gjithë përfaqësuesit
e ndërmarrjeve që të denoncojnë çdo rast mungese etike apo shkelje të ligjit të inspektorëve tanë në terren. Këtë unë e kam bërë disa herë që ato të denoncojnë këto raste, e kam bërë publikisht përmes studioveve mediatike, por natyrisht që ne kemi një website shumë të mirë, shumë interaktiv dhe natyrisht aty ka një numër telefoni, ka një adresë emaili, presim ankesa përmes rrugëve protokollare dhe natyrisht çdo rast merret në shqyrtim deri në pikën më të fundit për të nxjerrë përgjegjësitë e mundshme. Të kuptoj, është një tjetër aksion shumë i rëndësishëm që ka nisur inspektoriati i lartë i punës në dijenin time që ka të bëjë me një tjetër problematik shumë të madhe që her pas here prek edhe jetë të njerëzve, siç është siguria në punë. Mbas është brenda të njëjtit kuadër, mbas të janë të njëjtët inspektorë që duhet ta konstatojnë këtë gjë. Po më thuaj sa problematike është kjo gjë. Lufta kundër punës informale me vendosjen e standardeve për kushte më të mira dhe më të shëndetshme, më të sigurta të punës shkojnë në mënyrë në përpjekje të drejtë. Sepse nëse zbulojmë një punonjës që është i pasiguruar apo që është në punë të zezë, natyrisht ne aty do kërkojmë edhe vendosjen e kushteve apo standardeve të punës për që ai punonjës të jetë më i sigurt dhe i garantuar në atë vend pune. Nëse ne nuk e njohim këtë punonjës, pra ne ai është shmangur. Nuk e dim që ky punon, ku punon, çfarë punon. Nuk mund të flasim fare për kushte sigurie në punë. Absolutisht. Prandaj edhe për të garantuar punonjësin për sigurinë e tij në punë, për të pasur një vend pune të shëndetshëm, ne natyrisht kemi sinuar të luftojmë informalitetin. Më ke sjell disa foto me vete. Po, është vërtet, ne kemi nisur prej një muaji një kontroll me tematik, sepse krahas kontrolleve të planifikuara që bëhen çdo muaj në secilën prej drejturive të inspektoratit në rrethe, ne kemi edhe kontrolle me tematik. Kontrolle me tematik, realisht i kemi përqendruar, i kemi drejtuar, i kemi orientuar në ato sektor ku ka pasur më shumë rrisje, qoftë përkundrejt informalitetit, por për më tepër përkundrejt problemeve që kanë pasur me aksidentet apo me dëmtimin e shëndetit të punojësve në punë. Pra, këto kontrolle janë drejtuar përkundrejt atyre sektorëve më problematik, siç janë sektori ndërtimit për shembull, sektori metalurgjisë, sektori minerave, sektori fason. Por edhe duke bërë një database edhe deri tek subjektet të cilët kanë pasur problematik në raport me mungesën e sigurisë dhe të shëndetit në punë. Dhe e vështirë tek sektori minerave. Edhe ju e dini, zoti Ylli? Pa dal, nëse do më lejoni do dal me tutje tek sektori minerave. Është pika më delikate kam përshtypjen. Po, patjetër është e vërtet. Por për të vijuar përgjigjen e pyetjes suaj, sektori ndërtimit është një ndër sektorët që ka operativitet në tregun e punës në Shqipëri, natyrisht, dhe ka pasur raste të përsëritura të aksidenteve. Është puna e vështirë. Deri edhe në aksidente me pasojë humbjen e jetëve. Në fakt, ne këto aksidente mund t'ua them që më shumë kanë ndodhur në ato subjekte apo në ato firma të vogla që kontraktojnë punonjësit, firma krejtësisht të panjohura, pra firma që veprojnë aktivitet në kushte informale. Dhe prandaj unë drejtova edhe para pak ditësh, ku bëm një takim, një seminar informues, kryesisht me personat përgjegjës të kompanive që duhet të monitorojnë kushtet dhe standardet e sigurisë në punë, dhe edhe aty doli që problematika përkundrejt aksidenteve, sidomos ato që kanë pasur pasojë jetën, humbjen e jetës, kanë qenë kryesisht në këto firma që nuk janë të regjistruara, nuk janë të formalizuara dhe prandaj edhe ne e kemi pasur si objekt kryesor. Kurse për sa i përket këtij kontrolli që ne kemi nisur tashmë, objekti ka qenë ndërgjegjësimi, rritja një kulture ndërgjegjësimi për sa i përket marrjes së masave mbrojtëse individuale, por edhe kolektive. Zbatimin e rregullave të sigurisë teknik, po pa diskutim, rregulloria, ligji i sigurisë dhe i shëndetit në punë i bashkuar me tre rregullore që kanë dalur që nga viti 2013 e plotëson tërësisht bazën ligjore që një punonjës të garantohet shëndeti i tij në atë vend pune. Atë mos rrezikoj jetën. Ja, nëse shikojmë këtë punonjës këtu. Po. Ky është në katin e 8 të një kantieri ndërtimi. Ne them nga kamera, në katin e 8 të një kantieri ndërtimi. Katin e 8 të një kantieri ndërtimi. Pa kasketë. Ky është
siç e shikoni edhe ju vet, nuk ka nevojë që ta them unë sepse është shumë e thjeshtë. Ky është pa rip sigurimi, pa kaskën e punës, por mbi gjitha është pa ripin e sigurimit. Dhe ky punonjës është I rrezikuar seriozisht për jetën e tij. Dhe nuk duhet harrojmë që nuk ka njerëz pavdekshëm. Prandaj ne e kemi filluar dhe po e vijojmë këtë aksion, këtë kontroll me tematik, pikrisht informimin edhe ndërgjegjësimin qoftë të punëdhënësve, të përfaqësuesve të mbi të gjitha ata atyre që punojnë. Por mbi të gjitha, mbi gjitha të punonjësve, sepse edhe punonjësi sot duhet të ndërgjegjësohet që t'ia kërkojë kushtet e punës, kushtet e sigurisë punëdhënësit të tij. Më trego foton tjetër, ta shfrytëzojmë pa kohën më mirë. Po, ky punonjës ndodhet sa për dieni në një kantier ndërtimi që po bëhet në Unazën e Re në Tiranë. Okej. Okay. Është I evidentuar, sepse kontrolli ka pikrisht synim të evidentojë dhe të faktojë përmes fotove, përmes fakteve të tjera që ja se si ndodhet gjendja dhe ku duam të shkojmë ne në këtë përmirësim. Shumë e qartë. Ky punonjësi tjetër këtu, që është absolutisht shumë I rrezikuar. Këtë mund të themi që është 99% I rrezikuar për jetën e tij. Ky është në mëshirë të fatit. Ky është në katin e 6 të një kantieri ndërtimi që po bëhet në zonën në diku në rreth të malit të Dajtit, pra në zonën e freskut. E frikshme. Ku? Në fakt në këtë zonë ne kemi bërë edhe një pezullim të punimeve. Aha. Pasi inspektori I zonës kur shkoi për inspektim në atë kantier ndërtimi, evidentoi që ka mungesë të masave dhe mungesë të kushteve të sigurisë në punë, la detyrat, pra i nënshkroi rekomandimet dhe masat që duhet të reflektohej për të pasur atë siguri të domosdoshme për jetën e personit dhe natyrisht që kur shkoi për herën e dytë, gjeti të paralizuara ato rekomandime dhe në këto raste, në këto kushte, sigurisht që punimeve. Duhet bërë një pezullim punimish derisa të merret masat e duhura, qoftë kolektive, qoftë individuale, për të garantuar jetën e punonjësit. Ne e kemi thënë, nuk kemi për synim pezullimin apo bllokimin e punimeve, përkundrazi, sepse e thashë që në fillim ne synojmë rritjen e punësimit, hapjen e vendeve të reja të punës, por mbi gjitha synojmë promovimin e vendeve të punës të sigurta dhe të shëndetshme. Dhe në vijimsi të kësaj, un kam edhe foto të tjera pastaj. Një vend punë është I domosdoshëm gjithë ja, zotë ju, ja, po kemi një, jo derisa ja, kemi një foto tjetër, model, kjo është normal, e cila është, këtu është reflektuar, Këtu janë reflektuar ato detyrat që ka lënë inspektori I zonës. Janë me kaska të gjithë. Janë me kaska, janë me gjitha kushtet e sigurisë në punë, sipas rregullores. Pra, dhe kjo është një mirëkuptim që kemi gjetur tek përfaqësuesi I ndërmarrjes për të vendosur ata masat e duhura që punojnë si të jetë i sigurt. Shkurtimisht, nuk do kemi edhe shumë kohë në dispozicion, jam e sigurt për këtë, më fol pak për sektorin e minerave. Po, atëherë, duhet pasur parasysh që Inspektorati Shtetëror I Punës kontrollon dhe monitoron kushtet dhe marrëdhënien e punës në mes të punëdhënësit dhe të punëmarrësit, në mes të përfaqësuesve të kompanive që ushtrojnë aktivitetin në shfrytëzimin e mineraleve me minatorët në sipërfaqe. Pra kontrollohet kontrata punës, respektimi I kritereve të kontratës së punës dhe të kodit punës të Republikës së Shqipërisë, dhe natyrisht që kontrollohet siguria dhe kushtet që minatori ka në sipërfaqe. Çdo thotë, minatori ka punën sipërfaqe. Minatori punën e ka në tokë. Atëherë, një minator kush e garanton në tokë? Një më fal, që dua të thotë, një minator duhet të ketë veshjen përkatëse si mas mbrojtëse individuale përpara se të hyjë në tokë. Dakor. Çdo thotë, të ketë kaskën me syzet, me ndriçimin e duhur, me syzet për të mos u dëmtuar syt, me këpucët e posaçme të minatorëve dhe me veshjen e posaçme. Dhe mbi gjitha natyrisht që duhet të ketë edhe kushtet e tjera të dushet për ndrimin e veshjes etj. Kurse për sa I përket kushteve të nën tokës, pra mbrendësitë të galerisë, është një tjetër strukturë shtetërore që merret në mënyrë eksplicite me këtë që është reparti inspektim shpëtim minerave. Ne kemi ngritur një grup pune javën që shkoi si kërkesë edhe e drejtorisë rajonale të qarkut Dibrës që na kërkoi një ndihmë sepse edhe numri I inspektorëve është I kufizuar dhe kemi ngritur një grup pune që ti duke qenë se edhe aktiviteti minerar tashmë me ardhjën e stinës së verës vijon shumë më I dendur, edhe ne do ta përqendrojmë shumë më fort punën
sidomos në marrjen e masave mbrojtëse individual, pa diskutim. Do t'i bashkojni edhe ekipi tjetër që po, dhe mbi gjitha ky grup pune, që çka është shumë e rëndësishme, ka për detyrë dhe do evidentoj edhe punën e fëmijëve, sepse sidomos në masivin e minierës së Bulgjisës kemi një konstatueshmëri të punës së fëmijëve, të punës së zezë, të banorëve të ndryshëm atje. Dhe kemi nisur në fakt një koordinim shumë mirë me drejtorinë e policisë së qarkut Dibrës. Ashtë një grupi institucionesh që duhet punojmë me inspektim shpëtimi minerave për të evidentuar pikërisht të punën të fëmijëve, ku punën e të zezë, punën e fëmijëve, dhe mungesën e sigurisë, masat mbrojtëse individuale, sidomos për minatorët që hyn në nën tokë. Sektori minerave është gjithnjë problematik dhe ne do t'i kushtojmë shumë rëndësi, por tani ne jemi në qelit të sezonit turistik dhe sigurisht që një vëmendje veçantë. Vëmendje dhe intensifikimi punës sonë do shkojë edhe drejt kontrollit dhe inspektimit të atyre aktiviteteve që ushtrojnë në Bregdet apo në zonat e tjera turistike të vendit. E kuptoj, ka kalon shumë shpejt, më duhet të shkoj patjetër tek studio alarmit, është Dejana Shabani, do të jetë pas pak bashkë me Armin Shkurtin. Dejana, çfarë do të keni sot? Me mbrëma Jonida, me mbrëma mishtë alarmit, është e shtun, ka alarm, është Dejana dhe Armiri pas pak. Ka që mi aftoni, ke thënë të gjitha. Edicion sukses shumë për mirë në sot, me falemderi zotë Ylli që i shqit me ne. Po shumë shkurt, sepse nuk kemi shumë ko. Dua t'i falenderoj, kolegët e emisionit. Ju kanë ndihmuar, jo pak herë. Në kanë ndihmuar, i kam falenderuar dhe njërë tjetër. Dua t'i falenderoj, sepse edhe ky aksion për zbulueshmërinë e problematikës që ka, sidomos në sektorin e ndërtimit, ka qenë i nxitur edhe nga emisioni Alarm. Faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit që na ndoqët të dashur miq. Ky është edicioni qendrori lajmeve për sot në Ora News. Mos harroni të informoheni në çdo kon faqen tonë të internetit. Oranews.tv është adresa jone përhershme. Ne kemi përfunduar këtu. Pas pak do të jeni me Alarm. Shikim të këndshëm. Natën e mirë.